Nderum, a e din ku është kjo lagje? Po, lagja Panorama. Prej ku po e din? Po, kom punu këtu shumë. Ke punu shumë? Jemi prej emisionit 05, jam sheshin e Ferizajt për pyetjen. A e din ku është kjo lagje, ku janë këto shtëpi? Panorama. Jo, është në Ferizaj dikon. Rrova. Përshëndetje. Cila lagje është kjo? Ku janë këto shtëpi të bukura? O, që të Panorama. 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 Po, prej ku po e dini që është Panorama? Jena hani pe Elezit edhe zakonisht kur vinëm Ferizaj ka përsena që hani. Okej. Si e komentoni atë lagje? E, keni qenë brenda saj, si ju duket? Lagje e mrekullueshme. E mrekullueshme. Rregull. Pak e shtrejt, po mirë. Okej, faleminderit shumë, kaloni mirë. Respekt. Përshëndetje, si je? Fal me kallëzë të më mirë. Që, i kam dy foto të saj. Që kjo dhe që kjo. Po, për besë, për besë nuk e di, s'kam ide. Nuk e din. Nuk e di. Ti e din? Nuk e dini. Okej, faleminderit shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit, jo. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionit 05, jam sheshin e Ferizajt për pyetjen. A e din ku është kjo lagje? Panorama Residence. Po, është lagja Panorama, apo më tregon prej ku e dite që është kjo lagje? Po, si pas po mi sa dhe këtu jetojnë në Ferizaj për që ato, ma marrë menja që veç Ferizaj do të më thonë. Panorama. E ke vizitu, e ke pas si lagje ndonjëherë? Po, Si kam duket? qenë. Jam konë katër herë, më ka pëlqy shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionit 05, prej nga jeni? Ferizaj. I nderum, a e din ku është kjo lagje? Po, lagja Panorama. Prej ku po e din? Po, kom punu këtu shumë. Ke punu shumë. E çka punon ti aty? Me klime, fasade e kësi. Okej, janë të punu me mirë? A pe bëni punën mirë apo jo? Na po më në atë punën, soja dalë, nuk e di. Para disa dite në shesh, edhe më kanë thonë shumë qytetarë që lagja Panorama është një ndër lagjet më të mira. Ti po punojsha aty, a ja vlen me ble dikush shtëpi banesë? Ja vlen. Se do më thotë Unë po them që ja vlen. ja vlen. Ja vlen. Je tu punu aty, e din çfarë materiali, ose çfarë pune bëhet aty? Në rregull. Nderuam, faleminderit shumë, kënaqësi. Kalofshi mirë, faleminderit. Respekt. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit. E si je? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionit 05, jam sheshin e Ferizajt për pyetjen. A e din ku është kjo lagje? Këto shtëpi ku janë? Cilën lagje? Nëse është lagja Panorama, jo. Lagja Panorama. Po, prej ku e dite? Se janë që të fshatin në Bereshem në këtë. Okej, do me thonë e ke afër. Po. Në rregull, faleminderit shumë, kënaqësi. Një është e faleminderit. Respekt.